Përshëndetje dashurit e mi, mirë se erdhni në Living. Duke ju falenderuar që na keni ndjekur për javë tëra, atë sa edhe na ka humbë dhe shej, edhe nuk i numërojmë dot. Duke ju falenderuar që keni qenë miqt më besnik të emisioni, besoj e kuptuat. Po, jam disi më melankolike, sepse e them zyrtarisht se Living i erdhi fundi. Jemi pikrisht në puntatën e fundit. Nuk e di nëse do kemi mundësi të shihemi më të paktën në një format tillë, megjithatë mund të them se ishte vërtet një kënaqësi të isha pjesë e emisionit ton. E kam thënë që në fillim që qëllimi im si Caitlin nuk ishte që dilja përpara jush edhe të prezantoja një emision me një tematikë cilën unë vetë kisha përzgjedhur dhe ju duhet ndiqnit atë çka unë kisha menduar. Emisioni u mendua sparit t'ishte një farë mënyrët informativ. Jo gjitha grupë moshat kanë mundësin që t'jen pjesë rrjeteve sociale, t'jen pjesë internetit, të updetohen me trejat e fundit. Qoft, duke filluar nga ana shëndetësore, tek mënyra e veshjes, por në fund fundi s'kemi kohë ndoshta as himë edhe të shohim se ç'po ndodh në Milano Fashion Week të javë. Nuk kemi shpesh herë ndoshta as nervat merremi me celularët apo tabletët e laptop tanë. Ndaj, Living ka shërbyllë si një formë informacionit për gjithë ju që keni dashur të ishini si tilla. S'dyti, Living o konceptu si një emision i stilit lifestyle. Edhe realisht, unë jam e bindur se kemi prek tashi temat nuk kanë fund për cilat mund të fliten, sepse për para se të vija këtu të kju, takova 4 njerëz dhe 4 njerëz kishin 4 tema për të ndanë. I thash, është emisioni fundit, me gjitha të, e thash, jemi mundu të prekim shumë tema, duke fillu tek mënyra se si janë transformu dasmat, si kanë shënë si janë. Po ideja nuk ishte thjesht ju të shihnit se si kanë qenë as si janë tashmë, por nëse jeni në prag të organizimit një dasme, të shihni se cilat janë mundësitë që të organizohet një dasëm, cilat janë ambientet më luksoze ku ju mund të organizoni, pjatat më të përdorshme, çfarë përmbajnë pjatat, sepse ndoshta ju shkoni e drejtoni tek restorantet, por a dit kur ishim ne fix e startu me misionin e parë tek restorant Dubai, ata nuk ishin mundësi të fshiheshin nga syri goxha kritik i kamerës. Pra ne pam çdo gjë dhe e transmetuam tek ju në atë formë siç na erdhi edhe ne. Patët mundësi të shihni për kuriozitet edhe se si jetojnë edhe disa komshin tanë cilët duke shkuar rrugës për Shirok, ne gjithmonë i hasim, po nuk kemi edhe atë shumë dëshirë të nalemi me ta e të komunikojmë edhe thjesht kemi ato perceptimet tona dhe lëmesh. Patë mundësin të shohim se si jepet një ma shpejt, patëm, nuk do nisi të shqit t'ju reshtoj emisionit, se i bjerën që t'ju sjallë një the best of, por realisht o nuk e duktë, sepse jam e binën, që përvec se na keni ndjek, keni majtë edhe shenime. Edhe gjërat më pikante, tash më ju i kujtoni, jeni mirë me memorien, sepse ne kemi dhe në dhe inserte, cilat ndihmojnë për përmjërsimin e memorjes. Iftuar, le t'a shuajnë për diri sa vjen mik të këneja dhe bët pjesë e Living, por në fakt jemi ne ata që ishim të ftuarit atje dhe na pritën goxha mirë. Unë nuk po zgjatem sepse më pëlqen kur ju i shihni gjërat vet, i nxirrni opinionet e konkluzionet vet, pa u ndiku fare nga ato të Caitlinit. Ndiqni insertin e rikthehemi sërish në studio. Miq të Living, përshëndetje. Si që shihnin, nuk jemi në studio tona komode, luksoze, jemi në një ambient tjetër. Gjatë puntatave të Living, keni patur mundësi të orientoheni edhe të shihni shumë lloje jetesët, duke filluar tek ajo e banorëve të Romë dhe Egjiptian. Keni patur mundësi të shihni se si është dita e punës e një personit i cili punon në një fabrikë fasonesh. Keni patur mundësi të shihni se si jetojnë banorët e Reçit me se merren. Keni patur mundësi të shihni për banorët e Razmës, për nëse ju doni të shkoni si mund t'ja kaloni atje. Megjithatë, emisioni i sotëm është besoj më i veçantë. Gjithë na takon të njohim një person tillë edhe pavarësisht se nuk e keni patur kash konkretizuar, keni patur mundësi të njihni vetë një person edhe
bashkëbisedimi që kemi patur me Don Bledar Hubën, cilin e falenderoj. Gjithve na e pretmendja se si mund të jetë dita e një prifti, sepse ne kemi mundësinë që të shohim disa detaje të jetës si. E shohim duke dhënë meshën, e shohim dekoratori, duke bërë katekizëm. Por sot kemi një intervistë, një bashkëbisedim vërtet interesant. Shumica për jush edhe nuk e dini sa ata ekzistojnë edhe se jetojnë këtu. Nuk e dini për ekzistencën e manastirit Motrave Klaris. Ju nuk e dini sa ata nuk dalin nga shtëpia. Ne do kemi mundësinë sepse nuk do të zgjatem. Kam dëshirë që t'i shihni vetë edhe kështu do t'ju lindnin edhe më tepër kjo kurioziteti edhe kërshëria për ditë më tepër për ta. Do t'i drejtoj shumë pyetje sepse t'lindni natyrshëm. Uroj që pyetjet që do t'i drejtoj të jenë edhe pyetjet që po drejtoni ju edhe t'ju shuaj kurrëshjen tuaj. Megjithëse nuk mjafton një emision, një ditë, një javë ndoshta për të mësuar për jetesën e tyre, megjithatë gjërat kryesore do mundohemi t'i përmbledhim për t'i transmetuar tek ju. Unë juftoj që të na ndiqni. Atëherë, hymë brënda. Përshëndetje. Mirë se ju gjetëm. A mund të hymë? Faleminderit. Përshëndetje, mirë se erdhë në Living, unë jam shumë e lumtur që pranuat ftesën tonë, kam shumë pyetje, jo vetëm unë, po besoj edhe televizionistët që na ndjekin, po bëj një hapje të shkurtë dhe po ju them se jemi në sallën e pritjes, motra do të na shpjegojnë historinë e plot, do të na flasin për jetën e tyre, për rregullat, për stilin e jetesë që ato kanë për zgjell. Përshëndetje, ciao. Përshëndetje, unë jam motra italiane, e parlo in italiano. Siamo noi le sorelle povere di Santa Chiara e Motrat e Varfra të Shën Qiarës, più conosciute come sorelle Clarisse. Të njohura Motrat Clarisse. Siamo una fondazione, siamo qui da 10 anni e veniamo dall'Italia, precisamente da Otranto, in provincia di Lecce. Jemi një themelim, jemi këtu të 7 vjetë e vim prej Otrantos, Lecce, për Ball Valons. Quando tanti anni fa la Chiesa ha chiesto una presenza di sorelle contemplative. Shumë vite përpara Kisha ka kërkuar praninë e motrave jetës kontemplative. Si è rivolta a noi, ha chiesto a noi in Italia, precisamente lì dove è la nostra comunità, a Otranto, perché lì con noi negli anni 90 c'eravamo in tante giovani in cammino di formazione religiosa ed eravamo sorelle giovani italiane e anche giovani nate in Albania, precisamente qui a Scutari. Në bashkësin tonë në ato vite ishim shumë motra në ecje, në formim, shumë motra të reja. Mes nesh italiane ishin edhe 4 motra shqiptare. Così nel 2003, alla fine della formazione religiosa iniziale, siamo arrivate qui a Scutari. All'inizio siamo state nel villaggio della Pace per 2 anni, con il permesso del Vescovo che ci accoglieva. E poi dal 2005 siamo qui al centro della città di Scutari, dove abitiamo un convento che è dei frati minori. Në fund të viteve të formimit, pas 10 vitesh të formimit, kemi ardhur në Shqipëri. Importante ecco per pensare ad un monastero nel centro della città di Scutari. Siamo una comunità di vita contemplativa che si dedica alla preghiera soprattutto. In questa città un monastero è una benedizione di Dio e un monastero è una mediazione tra Dio e gli uomini. Ishte rëndësishme një monastir në mes të qytetit. Ishte rëndësishme që të jetë një monastir që është bekim prej Zotit dhe nërmjetës midis njerëzve dhe Zotit.
con come viviamo. Noi intanto viviamo insieme in fraternità e viviamo il Vangelo secondo la regola che nel 1200 ha scritto proprio Chiara di sua mano, Santa Chiara. Ne jetojmë një bashkësi motorore ku jetojmë e rregullën e Shenqiars. Viviamo insieme in unità di spiriti senza nulla di proprio, non ci appartiene niente, non possediamo nulla. Jetojmë pasgjë vetjake, nuk kemi asgjë tonë. Ecco. Sì, ho capito, grazie. Siamo una fondazione. Noi siamo un monastero e kemi si pikë referimit Madre Narbadesh është në Itali, por këtu është një zëvendëse saj që është përgjegjëse këtu në Shqipëri. E nell'obbedienza. E invece qui c'è una sorella che è come una sua vicaria e la responsabile per la fraternità. Sono Mother Patrizia. Cosa significa un monastero in città? Cosa significa un monastero proprio nella città di Scutari? Një monastire në qytet duket se nuk do të thot asgjë, por në realitet të thot një gjë shumë të rëndësishme. Qëndrueshmëria e motrave në një vend në monastir ka një domethënie shumë të madhe. Testimonia la stabilità del Signore in mezzo al suo popolo che non l'ha mai abbandonato. Jeta jon pra është ajo ku jetojmë e ungjillin në bashkim me njëri tjetrin. E questi sono i fondamenti del nostro carisma. Che cosa significa? Cosa significa vivere in santa unità? In santa unità vuol dire essere unite Domethënë të qeni të bashkuar në shpirt, në shpirtin e dashurisë, kjo na shtyn të jetojmë një familje, të jetojmë një familjaritet që për të cilin është e nevojshme sot të dëshmojmë. Ristabilita una fraternità riedificata rapacificata, riconciliata grazie allo Spirito del Signore che ci fa una cosa sola, ci fa familiari di Lui, ci fa familiari tra noi. Santa Chiara dice: siate l'una per l'altra madre, sorella e sposa. Unë i dëgjova fjalë tuaja, edhe t'ju them drejtën, sa më shumë rri me jua që më shumë pyetje më lindin, edhe jo vetëm mua, me bindën që edhe të rishikuesve. Po e dëgjoj shpesh rregullat e Shenqiars. Cilat janë ata rregulla? Dhe pse pikërisht është kjo lloj jetese? Jo të gjitha motrat, mërgesha që ne njohim kanë pikërisht këtë lloj jetese. Pra, është diçka e veçantë e cila besoj duhet ta shpjegojmë për mua dhe për publikun që na mjek. Unë jam Mother Lula, shqiptare. Jam më shumë se 20 vite në monastir. Ju na bëhet pyetje që çfarë do të thonë, jetë se më thon ka rregulla jon atë. Gjoja më e bukur është se para 8 shekujsh një grua ka mujt me shkruar një rregull, një vajzë re që ka bën një zgjedhje me të lumtur, që ka bën një zgjedhje që është ka një njeri i dashuruar, edhe me ndaj besnik sa i thirrjes ka shkruar që janë i dashurume dhe këtë dashuri me kene bashkëdame në bashkësi me njëna tjetërën e mjë shpot gjithve se Zoti na ka kryu për dashuri. Kja kenë, aja kenë një vajzë, një familje shumë e pasur, si Shenqiara, si Shën Francesco, si janë të shtetë shekuj, themelime të kenë dy të ri, për një familjet, si jena shumë tri, edhe këto, familja Francesco ka kënë familje trektore e pasun, familja e Kjars ka kënë një familje fiznike, bujare, nuk i ka mangua së gjë. Por kur s'ka zbulu pasurin e vërtet, ka praktis. Atë pasurin që i kishtë atë bujarin e këti shekullit, e kalon gjithë shka, e ka s'kjallë këtë pasurin që e kalon të 7 shekull, që mu dashuru me pasurin që nuk nëryshket, asë nuk e vjell hajni që thot edhe fjalla Zotit. Kja është rregulli jonë, kanalon gjithë shka, së nga nga përket asë gjo, e nuk nga mëngon kur gjo. Unë e thash, sa herë që ju flisni, ashtë më shumë pytje linin edhe ashtë më konfuz bëhen njerëzit.
gjithë që na mjekin thonë, po mirë njerëzit mund të duan njëri tjetrin, mund të shfrytëzojnë të mirat materiale. Rregulli Santa Clarës ishte para disa vitesh, ju si jeni pjesë e kësaj rruge, ku e njoft Santa Clarën, kush ju bani të njoftën me te, nga ju erdhi kjo nxitje për të ndjek jetën e saj, cilat janë rregullat tuaja, pra na rrëfeni më shumë për jetën tuaj, kena nevojë për medit. Po, rregulla e zgjedhjes e një jete është shumë e vështirë me shpreh me fjalë. Ha shumë e vështirë. Vetëm si jetohet. Si të dashurum që jetojnë bashkë, e dashuria nuk shprehet me fjalë, vetëm si jetohet. Kiara ka bën një jetë krishten si të gjithë tjerët, një krishten e dashur. E më merr mendje se çdo njeri e mendon se ka kriju Zoti se don jetën e lumtur. Këtë kanë dashuruar shenjtë tonë. Kanë zgjedhur një jetë papërjet që të pasurohen me pasuri më të madhe, që na të bëjnë për atë jetën atje. Këtë kalim këtu në këtë botën këto, me e kalu që mas më hum objektivin për çka Zoti na ka kriju. Se cili ka një mënyrë zgjedhjet, po atë mënyrë që zgjedhësh, rëndësishme është mendja e besnik. Unë motrat Clarise nuk i kam njoft, para se me shku me jetu me to. Unë vi për një familjet që i kam jetu jetën e krishterë, më kam su vlerat e pasurisë. Unë jam rritë edhe në kohën e komunizmit që s'këna mujtë me përmenë Zotin. Në kanë jekë buken, në kanë jekë ushqimet si në ngime po katerna, s'këna pasit më veshë. Po, unë i strasë shajti tonë, primni tonë, gjysha tonë, në kanë dha një pasuri, mas e praktisë Zotin, se t'ka kryu për dashuri. Edhe kështu, kur në farpikët, kur prift janë liru për i burgut, këna shkur këna shpre një dëshirë, edhe në këna dëshirë bati qka për Zotin. Në kanë thanë se janë motrat që lutën gjithmonë e motrat që i bojnë aktivitet. Sikur se vetë me në gjanë, komunizmi nuk ka mujtë me hek lutjen, ka hek buken, ka hek mënyrën më shpre, ma kontaktin me Zotin, lutja, nuk ka mujtë me hek. Edhe për mu, ka kanë shumë e rëndësishme, se gjatë komunizmit e gjithmonë, këna thanë, lutja shpun qilin. Ne e në motrat që hecim pa benzin, shetizim e takojmë çdo njeri që Zoti ka falë mi tokë. Kja është oferta jonë, në jemi shumë të dashura e dëshrojmë që çdo njeri të zbulojnë se Zoti jetën, këtë dëna që njeri ju jetojnë i lumtur. Do doja që bisedën ta kthenim një prizëm më konkret. Ju jeni pas kësaj tavolinës, edhe unë ndodhem prapa saj. Edhe kjo nuk është rastisht, nuk është se unë apo ju deshëm kështu, por sepse realisht aja është vendi juaj edhe jo më kotë kjo është një lloj tavoline në të formë që e ndanë sallën në dy pjesë. Rrfeni edhe më tepër për këtë pjesë, këtë lloj rregullit nga ana juaj. Questo che vedete è sì, un tavolino, è semplicemente una separazione. Che tavolin ci shikni, nuk ka se është një mënyrë që ndal komunikimin me tjerët. Vetëm sa më thon tjerëve që janë disa motra që kanë zgjedhur për Zotin, jo se në më të mirë se tjerët. Po, kanë një zgjedhje i fije më të ndryshme se tjerët. E gjithmonë komunikim e relacion, në relacion me tonë. Divisione, ma è una separazione, restiamo sempre in relazione. Duke filluar që tek tavolina, kjo nuk është i vetmi ndryshim që ju keni. Edhe mënyra se si ju jetoni është ndryshe. Ju nuk dalni prej ambienteve për dëshirat tuaja, nuk dalni për të dëfryer jashtë. Keni zgjall një formë jetese me njëra tjetrën. Në fund fundit keni kanë 7 veta që nuk e keni njoft njëra tjetrën. Jini bë pjesë e jetës njëna tjetrës, edhe më thënë në një takim pra disa ditë që pretendoni të vdisni së bashkut. Si është jetesa në ambientet e kësaj shtëpie, të cilës nuk i mungon asgjë, ju shprehni shpesh se nuk është e juaja, ju thjesht jetoni në të. Në rrëfe ma tepër për bashkjetesën, në çdo familje normale, nana gatun, baba regulon shporetin, gjithë kemi punë tona, po tek ju si funksionon? Dita jonë është krejtë të thjeshtë, organizume me lutje e me punë. Me soditje, po, nuk bëjmë gjana kushetin shumë, gjana në mjesë në gjashtë i gjysë, jo shumë heret. Në shtatë pajqerek, fillojmë lutjen, uficen,
lavin e ditës, orën e tretë, çdo gjë me fjalën e Zotit, me Biblën, fjalën e Biblës, fjalën e Zotit me ungjill, me psalma e leximë. Në orën 8 kemi meshën. 8:30 ose 9:00 jena në mesh. Në orën 9 ham mjesin. Pastaj, çdo motër ka detyrën e vet. Kush përgjigjet e dera, kush pastron kishën, kush lan rrobat, kush bën me hangër, edhe bëjmë edhe punë tjera. Bëjmë hostje, bëjmë stola, rregullojmë gjona kishe që i duhen kishës, libra, e regjistra, e gjona. Deri në orën 11:30. Në orën 1 minutë. Se për ju duket kaq e zakonshme, edhe e thoni shurrjellshëm. Po njerëzit që na dëgjojnë kanë nevojë të ndalen edhe tek detajet më të vogla. Pra ne kuptojmë se ostet që njerëzit marrin kish janë pikërisht punuar për ju. Do të kisha pas shumë shef që unë kamera living kishte mundësi ta filmonte për çestill, por nuk lejohej. Edhe kjo është një prej rregullave tuaja. Po me fjala mundena me shpjegu cila është procedura e ostës, se duket si një mister, duket si një diçka e Zotit e cila nuk e kuptojmë më se si është e realizuar. Po, ma kretisht, me thonë se thot se gruni, kokra grunit nuk bjen e nuk kalpet, nuk prodhon tjera. Aja është një transformim që bëhet kretisht me mil e me uj. Si bëhet i që i petlave, si thujmë na, nuk e ti së plas pak dialekt, po ma mërmëndje se shkodronjën ata e katonor. Pastaj, na kena disa makineri që në ambjentet tona, nuk është se hynë tjertë, ko dhomët e puneve, vetëm këna dhomët e pritjes që vinë njërës tjertë, atë mësënet i e bënë ati që në dhe pjekim. Ka pak punë, na bëjmë disa punë që tjertë nuk i bëjmë, se këna durimin, nuk i bëjmë krejt me fitu, bëjmë sa më hangër një gashat bukë, kur nuk në delë edhe lypim. Si pa një i varfën, sa jena motë bjet e shën kjarët me thanë motrat e barbëra. Lypim, edhe kur kena bashkëndojmë, për këtë thosh, se nuk në mangon kur gjo. Edhe, këna në shkë gjo, atëher i pjekim, ata, e jedhim atës janë dy hekra që zëhen me kërend, i pjekim, ma ne i vem një rëft që du të zbuten, ma ne i presim një ka një. Duke si kur kërkesat e mija nuk marojnë edhe pytjet sot, po ndo doja diçka tjetër. Në ambjentet ku ne lejohemi që të lvizim edhe të filmojmë, a mundën atë jemi bashkë me kamerën që edhe të shojmë ambjentet ku ju jetoni, edhe nërko zhvillojmë edhe bashkë bisedimin? Po, po, mund të shkojmë i shumë, po, edhe dhoma tjera, se të na vinë shumë njerës, edhe mas me ditë se kush vjene, kush shkonë, se shumë njerës dëshrojnë që mas me kenë asë krejtë pomë, se ka një sekret shpejtënor, ose, që me thonë, nuk dënë me ditë familja, mi gjitha, gratë, ka jërëna. Atë e lëvizim edhe bashkë bisedojmë sërishë bashkët. Dhe rregullat duket sikur nuk kanë sosur, sepse unë do dal nga kjo porta këtu, ndërsa motra do lvizin nga një port tjetër. Ndoshta nuk i kuptojmë, edhe do kemi mundësinë që gjatë emisionit sqarohemi, por nuk mjafton një emision i tërë për të mësu për jetën e tyre. Fund-fundit janë 20 vite jetë me njëra tjetërën, 8 shekuj motrat Clarisse. Nuk kemi se se ti marrim vesh mërna ditet. Na ndiqni. Iniziamo di qua con questa inquadratura qui con la sorella e poi dopo entrate qui dentro. Atëherë këtu jena një korridor ku janë dhomat që ne i presim shumë njerëz që vinë për të na takuar dhe vinë njerëz që të cilët ata kanë nevojë për t'i dëgjuar. Dhe pikërisht një prej motrave e bën këtë shërbim. Mi gjitha transmitojmë edhe atë që më të vërtit ishte shpirti i shënkjarës. Një grua e fort, një grua e lirë. Edhe këtë dëshirojmë edhe ne, që të gjitha ta që dëshirojnë të ketë një jetë të lirë. Atëherë ne kërkojmë t'ju japim këtë forcë dhe të këshillojmë këta. Dakord, atëherë mund të lëvizim në ambjente tjetër? Po, atëherë mund të ecim pak për para.
Atëherë këtu është një dhomë prej të cilave ne presim shumë njerëz, e cila më të lula shpeshherë do gjen ato. Atëherë do të kemi pak muhabete me motor lulën për të na rrëfyer. Ulemi? Motor mund të na shosh me unë edhe ju? E ju shifni se të ambientet nuk janë dhe e krejt kështo këna dhomat vogla, që mas me ditë kush se kush është këtu, kush është ati, në respekt, se manastiri është kë, respekt edhe e mërëna tjetërin, që mundi i lirëshën që të nejetë familje, e të nejetë i dashtë në vinë gjitha. Tha se vinë shpesh edhe qifte, se si kur familjet ose qiftet funksiononin këtë mënyrë që funksiononi, jo zdo të kishtë divorce, po të merëshin vesht ka qmirë. Pytja e shërë lidhë natyrshëm është po familjar tuj, kur i takoni, kur vinë ata? Po, familjar tonë, ma fi familja jonë është tonë njërzimi. E vërtet, se jona familja ku e në rritë, në kanë eduku, në kanë pasuru me këtë dashuritë zutit. E vërtet, binë, kanë drejtë marë njëherë në mujë, betëm gjatë kohës të kreshmet e ardhjes, kërkuj mas me në ardhë. Edhe në këna jetën tonë, edhe mjë babën, ma shumë familjes tonë të madhe, tonë njërzimit. Motor, si reagun familjarë tuj kur ju vënosët ndishtë të rrugë? Noshta është pak e vështirë për një familjarë që fëmine ty në të shohi njëherë mujë. Me orare, me regula, gjithë një farë mënyrë dhe bëjmë një dhe zgjedhjet edhe gjithë kemi orare tona, jemi në punë, në shkollë, dashje pa dashje kemi edhe ne gjana që jemi të dzanën me ta të narkume, por e juja është disi ndryshe, përveç fakti që ju nuk jetoni me ta, nuk i jepni pas arës tjerë, por është edhe kjo pjesa tjetër e regullave, sankcioneve, si reagojnë ata? E po, ma mërmendje se çdo prind, në më fillim, jep vështërsi fëmijës vetë për zgjedhjen. E këtu Shqiprinë atakoj një herë në mujë, po ku kemi qenë Itali ka pas edhe 5 vite që na kanë taku prindit tonë. Na kena bo për zotin, ma shumë vlezër dhe motra tona e bojnë për bukë që janë mërgim. Një na dukë shumë e leseni, nuk na ka shtërngu buka, po i kena taku prind për ditë, se dashuria nuk ka ndami e nuk ka largësi. Kja është. Shumë të ri, është e pështirë për një njëri që zgjedh se më pëlqen. Kur një njëri, njëri sot, zgjedh, nuk do të në zgjedh se më pëlqen. Mo, zgjedhja është dashuri. E dashuria nuk është një pesh. Po është një gëzim, edhe është një shtytje që njësët banë me jetu ma mirë. Edhe me ma me shumë angazhim. Sot shumë të ri, zgjedhja se më pëlqen. Më pëlqen një gjaket, se sot e veshi, nese nuk e veshi. Ma me bën një zgjedhje jetet, është dhe me thonë, mund të ashëru, gjithë shka, ja për atë tjetrin. Kja është, ka rojë zgjedhja, si edhe nuk është një pëlqim. Se zgjedhje nuk ka dashuri, nuk ka rojë. Një vështërsi edhe fillë thohet. Ne jena motra që rrim gjithë jetë njëmi të është 20, ma shumë se 20 vite bashkë, edhe jo thamë që duhemi shumë. Jemi njerëz dobë se gjithë tjertë, për ne nuk ka rëndësi, si jemi këtu, se Zotin adonë edhe nuk mundë me bë ndrysh, vetëm mu dashtë. Se një njeri zbulon sa është i dashtun, nuk bën kur gjatë jetë e berse se dënë. Rëndësi shmë është, që çdo njeri ta kuptojnë se Zot jetën. Motër Gandë, të lutem afrojo edhe ti në divan me nesë, edhe sot do i ndajmë gjërat ashtu si që ndani ju, që të kemë mundësi edhe të bashkëbisedojmë me ju. Në rrasë se ju duhet dilni për shemull prej ambjenteve ku ju jeni, i duhet të merë një leje dikujt më përpara, apo thjesht e bashkëbisedoni me njëra tjetërën? Jo, në vetë regula jonë, cilësën disa momente të cilet ne mund të dalim. Si që është për shemull për të shkuar, për të firmos një dokument, është nevojshme që ne të dalim, nuk kemi nevoj për një leje. Si mund tjetë një rast për me shku të një dentist, normal se nuk mund vinë të shpia, kështu që mund dalim në. Për këta nuk kemi nevoj për leje të askujt, sepse vetë regula cilësën këto të dalje. Pra kur është nevojsh me dilni, ju e vendosni me njëra tjetërën edhe s'keni nevoj për një leje të dikujtë mësipër. Kuptova i gjatë bashkëbisedimit me ju motër se ju punoni edhe e thatë punojmë për bukën e gojës. Do të thotë se ju nuk mbaheni nga
kisha nga dikush, po ju punoni vetë, si gjithë njerëzit e tjerë? Po, punojmë vetë, mbaremi edhe nga provani e Zotit. Edhe me punë tona, po, edhe me punë dore, po. Më tërsoj një avthaj që punoni pjesën e osteve, po tjetër, se nuk është e letë në ditë të sotme që të mash familje, në është më tepër kur jeni 7 persona, jeni familje e madhe. Po, na konsumim shumë pak, na nuk nërëjmë tesha për ditë. Unë një shgun, më bandum dhe të vjetë. Nuk nërëjt pusë për ditë, një palë sandale, më bandë një vjetë, dy vjetë. Normal, na haxhojmë shumë gjana pak, nuk është se këna zgjedhë barëfërin, ata që i kena. Me se punoni, për shambull, përmend pjesën e librave, rregulloni kapak të librave? Po, bëjmë regjistra, rregullojmë librat, kapak librash se të vjetër, se të ri, po. Bëjmë edhe gjana kishet korporale, këta që duhen mules elterit, ta gjana që nuk i banë kush jashtë, manastirët i kanë bërë gjithmonë. Kurojnë altaret, kurojnë kishat. Po, japi një kur, normale, shpizë zotit. Jeta jonë nuk është vetën me bom, rëndësishmë është me kenë. Jeta kur qkojmë atje, nuk thotë zoti se sa keni bom, ma sa jeni kenë për mu. Kja është jonë, na një mojmë shumë njerës që vinë këto. E ja, një na thojnë si një motrat e mjudhuna, ma bota është e mjudhun. Bota, ka herëna, nuk kujton që jeton, na adim krejt mirë që jetohet jashtë. Në jena shumë privilegjume, jena shumë të mrojtëna. Shumë njerës në kërkojnë këtu me kalu një ditë heshtje. Ka herë në kërkojnë me ardhme naj edhe dy ditë me fjetë këtu. Këna një dhomë, ko me fjetë me gjithë, mu shput pak prej botës, prej rëmujës botës. Bota ofrën shumë gjana, ma nuk ofrën ata që ka nevoj njerësit dashuria. Se varfëria ma ma dhe sot është që ju më ngonë dashuria njerëse. Njerësit në jenë vetën, edhe si janë një grupë në jetë vetën. Na e këna këtë rast, se jetojmë një bashkësi, nuk në në kur vetëm, edhe e një mojë ma tjetërin, në rrallë parë, mas mundi i vetëm, mundi i doshtën. Nuk jena këtu se bëjmë shumë gjana, po jena. Wow! Motër, atëherë, nuk di, nuk mund të them diçka më tepër se nuk i kam as kompetencat, as nuk e shoh ndoshta jetën e botën të konceptin tuaj. Megjithatë, mjafton një bashkëbisedim me ju për të humbur shpirtnesh, që faleminderit në radh të parë. Unë do doja që të shkonim edhe te kisha e cila po. Ne jetojmë sikur ka jetu Shën Kjara, ka jetu në botë, por nuk ka jetu si bota. Dhe këtë dëshirojmë të dëshmojmë që është mundur të jetosh, por të shkosh, kjo është një sfidë për monastiret, që të jetosh, të shkosh kundra rrymës, që të jetosh aty ku jeton e të hecësh zbashkut me tjertë, por mos të bësh ato që bën bota. Dhe kjo për Shënkjarën ishte edhe një shembull që ajo në Alane ishte edhe ky, që është mujtur besnikëria deri në fund. Edhe këtë dëshirojmë ta dëshmojmë se është mujtur të rrish besnik deri në fund asaj që zgjell. Motra, sa vite keni ju që jeni pjesë e këtij manastirit? 22. Po ju? Po ashtu edhe unë. Tash i drejtën, për 22 vite, e keni menduar ndonjëherë, a keni qenë dyshim për zgjedhjen që ju keni bë? A keni pas ndonjëherë nevojë që të hiqni ndoshta rrobën edhe dilni të lira në rrugë? Nina ndodh shpesh që ndoshta kam shumë orë që po mësoj, edhe më vjen të hedh librat edhe të dal, kam nevojë për ndoshta me ndru pak pamjen, me taku njerëz të ri. A ju kanë ndonjë herë ju? Po, sigurisht në mbi gjitha në fillim të ecje, sepse kjo është një ecje, një zgjedhje ka një ecje, si për ato që zgjellin të ndjekin rrugën e Zotit, si edhe të tjerë që zgjellin për të martuar. Kjo duhet gjithmonë të ketë një ecje të gjatë që njeriu të kuptoj sa më shumë për para. Kur ti thot po dikujt një herë, edhe se mund të ketë disa momente të vështira, duhet të rri besnik. I kena pas shumë bështërsina në fillim, si na keni shku direkt në Itali, nuk e kena dit as një fjallë italisht. Ka kenë shumë e fështirë. Por rëndësishma është që mas me zgjell, kur jena kena mall, o jena të nebrikosun,
se kur jena këta momente, nuk di me zgjedhja që është e mirë. Kur jena të qetë, edhe përpara do t'i lutë në Zotit, se që ai donë prej nesh. Vështërsinat të janë gjithkon, si një djalë me një vajzë, që nesër dojnë mu njoftë, nuk është se sot janë njoftë nesër martohen, e këta janë zhgënjime. Rëndësishme është mu njoftë, se edhe mu dashuru. Jo, kja është. Sa ma shumë hecet këna shku për parë, në dashurën e ma tepër. Jena shumë me fatë. Unë jam shumë e lumtun që ju jeni të lumtun. Atëherë lëvizim për te kisha edhe marrim informacione edhe për atje. Lumturia e vërtet vjen me të vërtet prej atij që me të vërtet njeriu njeh i dashur. Ashtu prej nesh për shembull që lumturia e vërtet është vjen prej Zotit. Dhe këtë e them se që të gjithë ata që janë në kërkim kërkojnë Jezusin kur ndrojnë lumturinë. E me shë po flasim për kishën, fatmirësisht edhe ju tashmë keni kishën e re edhe mund të luteni atje, mund të shkojmë te kisha që të kemi mundësi edhe ta shohim edhe të marrim informacione. Ju jeni në shtëpi tuaj, pranë familjes suaj, ngrohtë, duke shijuar festat, duke pushuar, edhe në fakt stafi janë gjithnjë në punë, duke u munduar që të jenë përcjell në kohë reale atë që po ndodh tek ju. Sado shumë zgjate me fjalët janë boshe krahasuar me punën që ata kanë. Ndaj edhe unë i falenderoj javë pas jave, edhe unë them se ju jeni miqt më besnik të emisionit. Po zbashkut me ne janë edhe pikëri stafet e ARPS edhe stafi i Star Plus. Dhe së fundmit, se erdi fundi e emisionit, po së fundmit tek përshëndetjet dhe falenderimet, zuat përshëndesas mamin as babin, dhe gjitha të shumë duan dhe i dua, po unë do juftoj që ndiqni disa qaste publicitet. Jemi në ambientet e brëndshme të kishës. Si që shini është e sapo bërë, ne po presim motrat, po edhe i shot tek vinë. Do keni mundësinë shini edhe detajet të kishës. Ma dje një detaj cilën ju nuk e dinit, asun vetë është fakti që në gjes motrat përvec se kanë orarin e meshës, ka edhe njerës cilët vinë edhe kanë meshën zbashku me motrat. Pra është një kishë publike, sepse gjatë bashkëbisedimit me ta, po i thoja se mos kisha është private dhe më tha, si mund të funksionoj një kishë private, edhe kishin drejt. Thank you.
Ne per sotin tonne Jesu Christi in dirittendo cesto e qui, e ietone mbreteron se vascono spiechi in scente, per te gitt scepi te scepi ben. Amen. Zotina becot, na duet preci da se chiecele, e na ule lec, ne liete, ne passo su. Amen. Questa è la chiesa monastica di Santa Chiara. Chiesa monastica e molto più clarissima. Chiesa San Chiara, da un mese noi preghiamo in questo luogo. Chiesa San Chiara, da ogni mese una volta. Qui c'è il presbiterio, questa parte più sollevata, rialzata. Io quindi se capisco che tu hai una volta il presbiterio. E sul presbiterio c'è solo il sacerdote che celebra la messa ogni giorno, al mattino alle 8. E mi presbiterio è stato un pricti, ci sono messe per questo dito, orientate. Ed è questo il luogo dove c'è il coro delle sorelle Clarisse. Le sorelle, noi, la nostra comunità, siamo solo noi qui in questo spazio per pregare e dare lode al Signore. Che è il coro di vetë motrave, ci è in lapti i Zotit per questo dito. E tutti i fedeli, le persone che ci raggiungono per pregare con noi e sono in questo spazio davanti. Per ton besimtar tjerë që vinë me bashkëndalutin me ne, janë banka tjerë që janë të poshtë. In alto c'è il crocifisso di San Damiano, che è il crocifisso francescano. Qui è il crocifisso francescano. E
poi possiamo anche vedere che c'è una finestra, perché questa chiesa è proprio vicina, legata al nostro monastero, dove c'è anche le nostre stanze, dove noi anche possiamo pregare da sole e avere momenti di meditazione e di preghiera personale. Ju shihni se kisha është e bashkëngjitur me manastirin, aty ka një drejtore që na ka në momente të tjera të lutjes, përveç këtyre momenteve që na lutna me tjerët. Unë ju falenderoj për informacionin, për mikpritjen, për kohën që ju morëm. Unë do të kisha dashur shumë që të qëndrosha edhe më tepër këtu, kam edhe shumë e shumë pyetje tjera, po as nuk duhet ju lodhi. As nuk du t'ju ha më te për kohë, edhe nuk du t'a kaloj edhe oraren, sepse ju ditën e keni në bazë të orareve, kështu që nuk kam drejt t'ju acenoj rregullat tuaja. Faleminderit shumë edhe për jush, ma jeta jo nuk është krejt mu shfosh në televizor, për një në pëlqen shumë kontakti. Kontakti personal, se sot ma te për jeta është shumë astrate. Shumë e lakë, na këna dëshirë që mu taku, mu prek e mu përqapu me njerës, me ta njerës e se gjithi duim, me zbulu me njën i tjetrin e me hecë bashkë sa shumë në donë zoti. Me mujtë, me një mujtë të tanë, me një mujtë njën i tjetrin e me ka një familje. Unë nuk kam faj, fajnë e keni ju që sa herë që flisni, ju më dhirëni diçka të re, po flisni të pikrish për televizionin. Grazie. Però ecco, la nostra vita non è una vita per la televisione, da trasmettere in televisione. E innanzitutto, prima di ogni cosa, la nostra vita è una vita da vivere in Dio e per il Signore. E da qui poi viene anche una relazione, una conoscenza con tutti, anche un contatto diretto con tutti. Ju falenderoj për se jeta jo nuk është me dalë në televizor, po është jeta me jetu në Zotin e me Zotin. Edhe një me pas një jetë kontakt, si me thonë, ma tjetërin. Ju vetë nuk kam faj unë se kam ka shumë pyetje, ju vetë flisni gjana cilat më ngacmoni, përmend televizionin, po ju kontaktin me botën si e keni, a shihni televizion, a i merrni lajmet e fundit, a navigoni në internet? E televizor kena. Po, me ditë se që jeton familje jonë, shona lojmet, po, shona lojmet të italiani edhe të shqipë, i shona me ditë se që jeton familje jonë. Internetin e kena, po, marshën për dokumenta, me ditë se qati hec kisha, me në gjona që i dole normal, nuk jena, në bashkëndomë, si me thonë, hecim. Bosch. Per noi è molto importante, è rensishme per ne, pregare, ma la preghiera per noi è una vita che si fa carne, concreta. Lutja jonë është... Una preghiera concreta. Lutja jonë është e mishrume, që është concrete. La preghiera è concreta quando conosce le situazioni reali del mondo. Per questo per noi è molto importante seguire le notizie delle telegiornale, delle tv locali, per pregare, per sostenere le situazioni difficili. E jeta jonë është lutje, e mishrume, concrete, me ditë se vujtjen o vështërsit që kanë tjertë. E chiedere nella preghiera tante benedizioni perché si possa risolvere tutto con il bene e combattere il, il male con il bene. Thot me kërku tona ta bekime, që me mujt me përballu të keqen me të mirë. Unë ju falenderoj shumë që ishit pjesë e emisioni, që pranuat ftesën tonë, ju kërkoj mjesë për orët që ju morëm. Nuk më vjen të largohem se realisht do të kisha dashur shumë që edhe të mushem shpirtërisht, sepse e tillë ndihem kur jam me ju edhe flas me ju, por edhe të sqarohem vetë edhe teleshikuesit. Megjithatë e di që është pak e bezdisshme që ti je gjithkohës i intervistuar, di edhe këtë tjetër që ju keni oraret tuaja dhe unë nuk dua në asnjë mënyrë që t'ju kuacenoj, po t'ju la të vazhdoni ditën, duke ju falendëruar sërish. Faleminderit shumë, se shumë njerëz vinë këtu, thojnë, 10 minuta, e rrinë një orë, se pruiti i monastireve i lutjes, oferta jetës për jetat, është kja. Pik fajt s'kanë. Faleminderit. Amen. Kjo është të borri që na dalim me lutnë, edhe kur shvinë ka herë, mu lutë për ne që ka qivë, mu shput për i rëmuj zë botës.
Mora vesh ju keni mba edhe meshën këtu ndërkohë që nuk kishit kishën, po? Po, po. Ky se deri tani nuk kemi pas kishën, edhe këtu në ditën e shëndetit që është më 19 gusht, kena bë meshën këtu jashtë. E bëjmë e kena bë 10 vite. Mo, si mjet e falenderojmë Zotin që kena këtë dhurat, e falenderojmë Zotin për bëm njerëzit që ka ala shumë njerëz që besojnë Zotin edhe kështu i dhurohen Zotit edhe ti dhan lmosha e kanë ndërtu këtë kishë. E rrim heshtje, sodisim fjallën e Zotit, si më thonë, ushqim shpirtin tonë për mujtë me bashkënda me tjertë. Këtë lumë të rrinë e Zotit, këtë si më thonë që Zotit me edit edhe kuj me ashpreq që edhe tjetërin me qutë të njohin, Zotin sa i mirë është, sa i doshtën është. Vetëmaj, në donë pa interes, edhe këtu, në dolem punojmë së një pëmë ose një lullet që e një edhe, ashtë frët lutit, frët dashnijet, si kur e në donë ne, shëf të rritë dhe bimen. Dhe erdhi pjesa e fundit, nuk e di, po nuk e kisha prit në herë më me kash jë dëshirë pjesën e fundit të emisionit. Gjithmonë e kam patur me shumë qef t'ju prisja në fedhem, t'ju thoja faleminderit që në ndiqni që jeni pjesë e living, edhe fundin ku ju përcilja një farë mënyrët edhe ju uroja një fundjavë të marë, sepse e dija se javën tjetër do ishim sërish bashku duke ndarë eksperiencat e njëri tjetrit. Këtë herë do jetë ndryshe. Megjithatë, unë e them se ky ka qenë një ndër, por është formati im i preferuar i gjitha emisione, duke nisë nga ato të fëmijëve, tek adoleshent, histori njerëzore, deri tek living, dhe them se jeni një nga audiencat më të mira që unë kam patur. Nuk dua të zgjatem, se kështu do dukem si person shumë i ndjeshëm, jo se si jam, po nuk dua ta shfarë shtanë timen të kjo. Unë ju uroj më të mirën e mundshme. Dua që t'ja kaloni një verë fantastike, ta mbani më në t'keni se që në rëfeni për sezonet në vijim, qoftë living ose jo. Ju uroj me gjithë zemër që une ju e dini që disa herë unë përdor një moto në fund të emisionit, edhe ajo është si të keni zemrën, ashtu ju shkoft jeta. Nga unë Ketlin, natën e mirë, nuk shihemi javës tjetër, por në ndonjë moment tjetër. Mirë pafshim, qofshit lumtur.